ky është Bilbili 9 vjeç nga Kuksi, I diagnostikuar me sindromën Down. Pri 5 vitesh për të kujdeset gjyshja e tij, Shemsia. Je qenë I madh tani, ha vet. Në qytetin e tij të lindjes, nuk ka qendra që ai të marrë terapitë e nevojshme. A gjë vesh janë malet, klasë parë, 9 vjeç. O me pampers, në pampersin se ka hek. Gjyshja tregon se ka marrë vetëm mbi supe të gjithë barrën. Ato e ndihmojnë shoqatat, pasi me të ardhurat e saj, nuk do mund t'i garantonte dot kujdesin e duhur Bilbilit. Terapi nuk kom kanë gjenje, nuk ma kanë bërë pa lek. Kushton për qertë. Sa kushton terapi? Kushton 10.000 lekora, po unë e kom pas pa lek. Bilbili është mësuar me gjyshen e ti dhe refuzon t'i bindet prinderve për të jetuar me ta në Tiranë. Ka mësuar dhe një gjë në shkollë? Ku mëson këtë terapia se për në shkollë vesh rajnë ataj, se se mëso kush, se s'ka mësu se ndimëse. Po mësuset aty nuk kujdesen? Mësuset kanë 26 në zansë, nuk kujdesen. Në shkollë nuk ka një mësuese mbështetëse që të ndimoj me mësimet, kjo ka përkesuar gjëndjen e ti. Si të mos mjaftonin vështirësit për të rritur nipin me sindromën Down, gjyshja shëmsie është përballur dhe me paragjykimin e ambientit ku jeton. Kanë bërë me qa me gjithë qunin, e kanë gas mu ke shkolla, për shemull, e në erdha I budali, Japoni. Po, mi I vogël ishte naj. Kom pas atarime, kom pas nga gratë më dhëja. Qa thonë? I kom shku në lokal me pi kafe me ta, e në më kanë thonë, hik mërse, aj budal, se ke majat budal. Ta shune, kja mret, për mua është, ka mreti. Aktualisht në Shqipëri janë 643 persona me sindromën Down, me gjitha të, kë numër mendohet të jetë me I lartë, pasi shumë prinder nuk I qojnë për diagnostikim fëmijët e tyre.